Știi, Mechi, ești. Cum știi titrurile, Mechi, ești ceaios. Scroac, mori tu. Tu ești, ești... Le tori në kundeshtore, i matë matë që i tutët, le mbore dhe në përgjëdër asë, ja i fundet, ja i pori, kuptot. A po me ndru? Jo. Po kjo banë qa dënë, se kjo... Që sa i sari, be vlo, sa i sari? A ki pi vitamina sëtë? A, e... Ti po ti, që ka rritë menja shumë, kene me ta ullet menja. Jo, jam të përmenu për fundin, kam e Leon. Okej, në fund e lojmë Miridonin edhe Ardrin. Në fund ullin qatje. Po, tani Alba, që aty të hinë menjera të tati. Tashti. Po dhjetë, po dhjetë. Lëmbar që ullin dhe të ta. Kër e kom posë, më kam e të. Më shumë, pas më me qitë. Më të është lëmbar dhe ciklet, zdo, dhe batë ciklet me lëmbar dhe. Ti duhet për mëshirë. Sa është ashiqore, ti dush pak madhina. Pak madhina. Pak madhina. Pa thove ti po. Jo, jo, çu çu çu. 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 Ma të bëzdis, Albi, të shqipja. Të shqipja. Se ka thënë, emin? A të shqipja, mështu i ka se, qatë qëmë që i tha shqip, e këtë dhëtë i ke më honë pori. Ti e ndrova menimin, që të shqip manipuloj. Tani, Santi, të lutëm. Jo, mas para lëmbodhës. A po vëtë që e ndrova me elëm, hej. O se këtë që pa endë. Para lëmbodhës. Që e kësha? Gjetë. Po po që unë akrejt vazhjotë. Njerë janë njës pja tyë. Jo, jo, së është ashtë qore. Është ashtë qore ajo pjesë. Ta shumë në ullë. Së se mërë. Së me në dhe pas të një ullë. Është ashtë qore ajo pjesë. Tani, e do në atë lutëm? Ka të zëmë kur më ullë tani, hej. Tani, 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 A bon juve, mi a bon i karik? Për këta, vlaj e madha, a bon i karik për këta? A, vazhdo me sa fella. Së është të vendim, se një karik me të ta së është të vendim. Mi e tuna, vazhdo. Vazhdo, vazhdo, vazhdo. Po këtu si kështë e shumë. Ullë në qëtë. Vërën e të edhe qao. Hajtë, qëtë të donan, ju tjetë vështë, ullë në qëtë. Hajde, hajde, Kader, ullet i të bashkërët, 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 Linda, a thamë bu, a pa me të mëse. Hajde, ullet i të lirë jamë asë atje, diko. Qere dorën? Hajde, me lorën. Për si dhjetë, që gujë, ma si ullet. Ja, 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 Ullë nuk u doni. Jo këto më më ndru vani kur don kë. Vesja për me gjesht. Vesja për me gjesht. Vesja rrisi ma erë të ndru. O nuk e ndruj në merë me Dina. Miro, haj, se të shko. Kazo se s'ka interesant kur zho, për e me po. Vazhdo. Hajtë si so. Për presë. Hajtë si so. Hajtë se s'ka interesant me një. Vazhdo. Vecë, Ardi, kje do me dhonë që... Juve ka si bashka më këto pëdeshka ma shumë, ta diqë. Mirda, në cilin që si me ndonë që Lerand du të kalion si më pak i? Më pak fake. Kalzoj. Ma fake është që ardi. Jo më dashke, po kam kuptuar shumë gjera vetëm e të ashtu marë hasmarja. Pse ja rukja e mërë? Pse ja rukja e? Ti më mdo. Pse të boni a i ty fejk? A, më mdo. Pse të boni a i ty fejk? Ti më mdo. Eshtë. Eshtë pa diskutuar, po. Mdo. Ane, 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 mdo. E jo, be pas... Ane pak ma boni, vele shtë në më nakejsh. Po qa me i bo, a i trazoj? Po qa me bo, në tashti, po ki qa për lojtoj, hajtë se mbje Se ku mi keq, a kje bërë, se ku mi keq. Se për shemë, për këto, për lëmbardin, është ashtë i qarët që o fake, shtu që nuk është fake, po është lulle.